Për shëndetje e miqë të kanalit Shqip, për para se të filloj me mësimin e radhës, do ju kujtoja të bënit subscribe dhe aktivizonit zilen për të njoftuar për videot e reja, si dhe në qofë se keni pyetje dhe sugjerime, jeni të lutur të komentoni po shtyre. Ju falem derit. Në mësimin e sotëshëm, do të marim një huri gjusore, do të ndalemi në sintaks. Do të referohemi të kundrinorët, dhe veçanërisht sot do të flasim për kundrinorin e shdrejt pa parafjal. Kundrinori i shdrejt del në dy forma, pa parafjal dhe me parafjal. Kundrinori i shdrejt pa parafjal shënon zakonisht pritësin, do me thënë vetën së cilës i drejtohet veprimi. A i mund të përdoret me folje kalimtare dhe jo kalimtare, si dhe me folje të gjdo diateze, qofta jo veprore, pësore, vetëvetore ose mesore. Një kujtesë e vogël këtu për sa i përket diatezave të foljes, diateza veprore, folja në të është në formën veprore. Ndërkohë që në psore, vetëvetore ose mesore, folja është në formën jo veprore. Ky kundrenor shënohet gjithmonë nga trajtat e shkurtra të përemrave vetor. Si në shembujt, u dërgoi shokëve të fala. Ja dha asaj të gjitha. Pra i shikoni, kemi bërë pak më të theksuar për të daluar kundrinori ish drejt pa parafjal. Kundrinori ish drejt pa parafjal shprehet me emër, u kishtë e thënë shokëve të vinin, pra shokëve, me për emër, ati nuk i kishtë e pëlqyër kjo reagim, ati, me numëror të emërzuar, u kishtë e premtuar të dyve, pra të dyve, me mbi emër të emërzuar, për alla të pëlqen shumë të vejgjelve, me për emër të emërzuar, disave ju pëlqe u shfaqat e të tjerëve jo, pra disave dhe të tjerëve. Kundrinori është drejt pa parafjal, mund të përdoret edhe me pjesore, sidomos në stilin e publicistikës dhe në fjalit në zitë se thirmore, ku në nënkuptohet një folje. në këto raste, nuk përdoret me trajtën e shkurtër të përemrit vetor. Shohim shembulin, u publikua libri kushtuar statuteve të shkodrës. Po të shihni me vëmendje kushtuar është pjesore, dhe dim që pjesoria është një forme pashtjeluar e foljes. Ndërko që, duke që nësa ajo nën kupton një folje, lehtësisht mund të përdoret pra një kundrinor ishtë drejt pa parafjal në këtë situatë. Mba kundrinori ish drejt pa parafjal i shprehur me trajtë të shkurtur të për emrit vetor, ri para foljes, kurse në mënyrën urdhërore, ri edhe pas, ose në mes të foljes. Shohim shembujt, kur qëndron para, i premtuan një vend të mirë pune. Kujt i premtuan një vend të mirë pune? A ti i, pra i a këtu për para foljes, është kundrinori ish drejt pa para i shprehur me trajtën e shkurtur të për emrit vetor. Po kështu kur që ndron pas foljes, hap më derën në në, jam unë, kjo mëja që vjen pas foljes hap më, është në trup të saj, por pas saj, pra në fund të saj, është pikërish trajta e shkurtër e për emrit vetor në funksionin e kundrinorit është drejt pa parafjal. Dhe në mes të foljes, si në shembulin, shkruamëni në postën elektronike. Pra kjo mëja që kemi theksuar pak sa, është pikërisht, kundrinori ishtë drejtë pa para fjali shprehur me trajtë të shkurëtër të për emrit vetor në trup të foljes. Ba një gjithashtu, te kundrinori ishtë drejtë pa para trajta e shkurëtër e për emrit vetor është e detyrueshme. Dhe kemi sjellë shembujt, u thash në të vinin, evidentojmë unë kujtë në u, ju rova nipit për një vitë të sukses shëmë shkolor, po ti i ja aurove edhe në këto dy fjali shohim prezencën e trajtës e shkurëtër të për emrit vetar. Dhe këtu kemi përfunduar me mësimin e sotëshëm, deri në mësimin e artëshëm, miru dë gjofshim.